vetrregullimi është standardi dhe praktika europiane. Tani nëse 30 vjet pas ndryshimeve do të vazhdojmë të mbetemi me arnime, me leukoplast balkanik, u mendoj se kjo është e papranueshme dhe duhet të jetë e papranueshme për ne, po ju siguroj që është e papranueshme për gjeneratën e re që ka ardhur këtu. O do kemi standard europian, ose do të kemi një rupturë totale me hir ose me pahir. Nuk ka rrugë tjetër. Vetë rregullimi për mediat, natyrisht, presupozon atë që thash pak më parë dhe që duhet ta diskutojmë këtu, që mediat, gazetarët pra, të cilët dhe shoqatat që do të jenë pjesë e këtij procesi të vetërregullimit, po kështu të garantojnë çështjen e konfliktit interesi dhe transparencës financave. Sepse aktualisht e dimë që shumica e medjave sillen njësoj si ato korporatat që marrin PPP-t. Bile disa janë pjesë e PPP-ve. Por, unë kam besim të madh të vetë regullimi, si që kam besim të madh të autonomia universitare. Shiko që farë ndodhë, po pak rëndësi ka nësë është kryetari Amës, prestanome apo jo. Shikoni që farë ndodhë. Tani, kanë zirë në media se kush e pas ka lëshuar urdrin për të futur policinë në universitet. Ja ta shikoni se kush është. Urdhën e pas ka firmosur një farë Skerdi Dafa, administratori universitetit. Po kush është Skerdi Dafa? Administratori universitetit. Kush e ka emruar Skerdi Dafa? Ka emruar qeveria, që kontrollon bordin universitet, se autonomi nuk ka. Skerdi Dafa është ish drejtori posës, ish drejtori tatimeve të Elbasanit, militant i Partisë Socialiste. Me ligjin që kemi në rregull, pra se administratori ka kërkuar policinë dhe ligji atëherë thotë, dakor, nëse ka kërkuar administratori. Por fakt policinë pas ka thirr vetë Edi Rama me një prestanome me mashën e tij. Dhe ligjin për policinë e mendimit, se nuk meriton të quhet ndryshe, s'ka rëndësi nëse e ka flotuar Genti Sala apo dikush tjetër. Mbrapa qëndron interes i qartë politik i Edi Ramës, policia e mendimit. Pushtimi i një hapsire të cilën e konsideron jashtë kontrollit. Si do t'i përgjigjemi kësaj? Do të rrim të merremi me formalitetet tani? Do shkojmë gjykat me Skerdi Dafa? Skerdi Dafa është një militant i Partisë Socialiste, nuk do të ishte kurrë administrator i Universitetit të Tiranës. Mund të ishte administrator i financave degës Partisë Socialiste të Elbasanit. Mund të ishte punonjës i kryeministrisë. Staf politik kur qeveris Rilindja apo Edi Rama, po s'mund të ishte administratori universitetit më të madh të vendit. Është sepse nuk ka autonomi, nuk ka vetërregullim universitar, që bashkë me mungesën e financimit dhe korrupsionin që brenda ato pak para që i jepen universiteteve janë arsyet kryesore pse jemi vendi me arsimin më të lartë, me çmimin më të lartë të arsimit në Europë, në vlerë absolute dhe 10 fish në vlerë relative po të krahasosh me pagat e shqiptarëve, dhe cilësinë më dobët në Europë, një nga cilësitë më dobëta në botë. Dhe kjo është paralelja dhe me median. Nuk ka rrugë tjetër përveç vetë rregullimit. Ky është qëndrimi i njërës prej dy partive të mëdha, zoti Çipa. Por që sot për shkak të pushtimit dhe të hapësirës kushtetuese dhe elektorale nuk ka absolutisht asnjë pushtet tjetër përveç pushtetit moral, pushtetit fjalës për qëndruar në krahun tuaj. Këto vendime i merr vetëm i Zoti i tepsisë, sepse i është kërcënuar tepsia dhe karrikja. Ne le të jemi të qartë, mos të harxojmë shumë kohë mendoj me formalitete dhe procedura që s'do na çojnë askund. Një ligj për policinë e mendimit kërkon një përgjigje proporcionale. Ne si opozitë po ja japim dhe do t'ja japim, jam i bindur që do t'ja japni dhe ju. Dhe mos në vleconi pushtetin tuaj. Mos në vleconi pushtetin tuaj. Pushtetin e fjalës tuaj dhe të kauzës drejt që mbroni. Mos harroni, që ato shprehje vulgariteti dhe sulme rrugaçërore që vërtiti ndaj zotit Rakipi me shok, ndaj Ergys Mërtirit, e ndaj tjerëve, nuk janë gjë tjetër veç se shenja panikut total të një njeriu që ka kuptuar që
që i ka humbur dhe instrumenti i fundit i sundimit Shqipërisë si Çiflik Osman, që ishte propaganda dhe përçarja njerëzve. Andaj edhe një herë thirrja ime është qëndrojmë bashkë. Siç po qëndrojmë bashkë studentët, qëndroni edhe ju bashkë, qëndrojmë të gjithë bashkë. Propaganda dhe përçarja janë veglat e vetme që mund të lejojnë kurorëzimin me sukses të projekt ligjit për policinë e mendimit. Bashkimi. Ne duhet të qëndrojmë në vendin që kemi. Bashkimi dhe e vërteta. Po qëndruam bashkë, sepse ne kemi të autuar vetë. Bashkimi. Jo, jo, bashkë qëndroni ju bashkë, fal, zoti Çipa, ja ta mbaroj. Jo, jo. Bashkimi juaj, e kam fjalën për e kam fjalën për bashkimin tuaj. Se punën tonë kemi bërë. Dhe rastet dhe shumë raste kemi qenë pengesa vetme. Se me hirë me pahir i ka marrë përpara të gjithë. Kës ka kërcënuar, kës ka goditur me plumba, kës ka bler, i ka marrë përpara. Jam i qartë për atë onë. Ne jemi pengesa, shpesher kemi qenë pengesa vetme. Unë ju bëthire ju të bashkohni. Se ne jemi në misionin tonë, ju e në misionin tuaj. Në qofë se gjithë se cili për neshe bën misionin ashtu si shduhet, të jenë sigurt që nuk ka mundësi mos triumfoj. Demokracia, liria dhe parimet europiane, po triumfoj policia mendimet dhe praktikat antidemokratike, totalitare, korruptive që imponon edhe me këtë ligj. Faleminderit.